Ambasadori i Shteteve të Bashkuara në Kosovë, Jeff Hovenier, e kishte të vështirë ta thoshte se sa janë afër arritjes së një zgjidhjeje për situatën në veri të Kosovës. Megjithatë, Hovenier tha se shtensionimi i situatës atje duhet të bëhet sa më shpejt që është e mundur. That's hard for me to answer right now. Është vështirë të përgjigjemi tani se sa afër deskalimit jemi. Kemi parë se zotëri Lajçak dhe zotëri Bislimi dje kanë rënë dakord për disa hapa fillestar që shojnë drejt deskalimit. Çfarë mund të them nga perspektiva e SBA-s është që ne shpresojmë në deskalim të plotë të situatës në veri dhe në kthim në çështjen e rëndësishme, zbatimin e marrëveshjes së Ohrit nga të dy palët dhe të evitojnë kriza të reja. Hovenier foli edhe për mundësinë e organizimit të zgjedhjeve të parakoshme në komunat veriore, duke mos dhënë një afat të caktuar. Deadlines are dangerous. Afatet janë të rrezikshme gjithmonë. Shtetet e Bashkuara të Amerikës duan të shohin dhe eskalim sa më të shpejt të jetë e mundur, zbatim të marrëveshjes së Ohrit sa më shpejt që është e mundur. Zgjedhjet në veri do të mbahen shpejt. Ka ende shumë punë për të bërë që të krijohen kushtet për mbajtjen e zgjedhjeve në veri. Hezitoj të jap një afat të caktuar, por kjo është një çështje që duhet të trajtohet me urgjencë. Ambasadori amerikan ritheksoi se SBA-ja qëndron mbrapa një Kosove sovrane, të pavarur, multietnike e demokratike, e cila zë vend në strukturat evropiane e euroatlantike. Këto deklarime Hovenier i bëri në një aktivitet në Pej, ku bë hapja qendrës Bonevet, për të cilën ambasadori tha se ka pasur ndikim të madh te të rinjët e Kosovës. Teksa ofrojnë mbështetje për të rinjët kosovarë që të aftësohen dhe të gjejnë punë në Kosovë, ambasadori amerikan në Pej këndoi edhe një këngë shqipe.